Përket arsye, Allahu Azza wa Jell ka zrip disa jetë në Kur'an i Kerim, që thotë Allahu Azza wa Jell, ma kana lin nebi, walladhina amanu, e yastaghfiru lil mushrikin, walau kanu ulil qurba. Nuk i takon as pejgamberit Allahut, e as besimtarve që të luten apo të bëjnë istighfar për dikan që ka vdek, jo në besim. Për këtë arsye thonë të Ibni Tejmija, se lavdrimi më i mirë që Allahut Azza wa Jell është fjala la ilaha illallah. Pastaj tha Ibni Tejmija, se fjala la ilaha illallah e shkun të rrugën e shirkut. Fjala la ilaha illallah e shkun të rrugën e shirkut, pra eliminon shirkut. Ndërsa istighfari tha i eliminon degët e shirkut, e degët e shirkut që janë gjunohet. Për këtë arsye, fjala la ilaha illallah është kërkesa dhe ftesa e gjithë pejgamberëve. Po porosia e Allahut Azza wa Jell që na të kërkojmë istighfar, të bëjmë istighfar, ka qenë dhe mësimi i Allahut ndaj gjithë pejgamberëve. Dhe pejgamberët na kanë mësuar gjithë muslimanëve. Për atë Allahu Azza wa Jell ja shpalli Muhammedit sallallahu alaihi wasallam këtë fjalë duke i thonë: "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik." Dije se vetëm Allahu është që meriton adhurimin. E pas asaj me njerëz ka "wastaghfir li dhanbik" dhe kërko falje prej anës Allahut për lëshimet dhe mëkatet e tua. Pas fjalës la ilaha illallah, nuk ka fjalë më të dashur tek Allahu Azza wa Jell se sa istighfari. Dhe këtë e pohonte dhe e thonte Abdullah ibn Mesudi. Abdullah ibn Mesudi në transmeton dhe thot: "Ishmi me shok ton një ditë dhe bisedojshmi, diskutojshmi për gjunohet mëkatet e Beni Israil." Kur thoi për Beni Israil, do me thonë popujt e më parëshëm, apo nipat dhe sërnipat e Jakubit, i thojnë Beni Israilit. Dhe Abdullah Mesudi tha, ato që kanë qenë para jush, pra Beni Israilit, kur i banjshin Allahut gjuna më katë gjatë natës, kur u zgjoshin në mëngjes, e kishin të gëdhendur dhe të shkëruar në derë, se filoni e ka bo këtë gjuna, për të shpagu këtë gjuna duhet të banë këtë. Abdullah Mesudi shka i thotë, të pranishëm. Thot Beni Israilët ishin ata që ju publikoshin gjunohet, po gjithashtu dhe ju shkruan të tek dera e tyre, se si kanë mundësi ato që t'i shlijen gabimet dhe lëshimet e tyre. Ndërsa ju, o umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Allahu ju ka nderu juve, dhe ju ka respektu atë shumë, thot deri sa ja ka mbulu gjunoin dhe ja ka lecu istighfarin pendimin. Për atë pastaj e lezën të fjallën Allahut Azze wa Jell, walledhine idha fa'lu fahishëten e u dhalemu anfusehum dhe kërru Allah fes të gëfaru li dhunubi. Dhe ata kur të bojmë lëshime më katë apo kur të bojmë padrejtësi vetës e tyre, i kujtohet shumë shpejt Allahu. E çka bojnë kur i kujtohet Allahu? Tha kërkojnë falje prej anës Allahut, pra bojnë istighfar. Tha për këtë arsye Allahu Azza wa Jell tawbën juve ja ka lecu, ja ka bën me një fjalë, mi thon o Zot më fal, Allahu Azza wa Jell përgjigjet. Pra atë thot derisa ka shkuar pejgamberi Allahut edhe më larg në ka njoftu. Ka thon më kon ju i umet që nuk gabonin. Allahu Azza wa Jell ju kish katru, ju kish eliminu, kish prun popuj që gabojnë dhe kërkojnë falje për nësë Allahut. E njëri prej neve dhe me thonë, thotë, kana se vapë dhe me bo dhe gjunohë, jo, nuk ka shgjumë se vapë. Për çka këse si shë transmitohet, me një transmitim nga të parë tonë që kanë thonë se, Kur'an, që transmitohen ka ta dhe i cili thotë, Kur'an i Kerimi në ka njoftu edhe me smunjën, në ka më njoftu edhe me ilaqin. Smunja e njëriut thot është gjunoj,
Ilaçi është tobje, istikfar. Me kërku fali pe anës Allahut.